Meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njëri, sa do diturit të ketë, i cili me ndonë thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me djelin, dhe me hanën, dhe me malet, dhe me kotrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do tjetë besimtarit pa diskutushëm. Sepse zemra jote duhet i thush rre, çdo minutë 70 herë. Çdo orë 4200 herë. Çdo 24 orë 100.000 herë. 365 ditë vitit 35 milion herë. Nëse t'jep Zoti 70 vjet jetë, zemra jote rreth 3 miliard herë. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pafund. Ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas? Kush ishte kjo vemër? Ka thonë profeti alayhis salam. I pa thot historia botërore derisa të bëhet kiameti, nga Ademi derisa të bëhet kiameti, i pa thot historia që u përcaktuan botërore katër femra që i tejkaluan gjithë femrat e tjera. Khatijja, Fatimia, dhe dy tjerat janë Meryemja e ndershme dhe Asia bashortja e diktatorit më të madh që pa historia botërore, faraonit. Këto të katër tejkaluan gjithë femrat e botës. Katër femrat më të larta në xhenet do të jenë këto të katërta. Kjo që po vlasim ne, se si lindi Meryemja e ndershme, adhurusja e madhe, e moralshmja e madhe, shembulli i madh kuranor për gjithë femrat që ka bota, ato që dëshirojnë të jenë në fene sinqerë dhe të moralshme. Shse interesante është kur bëhesh prind. Unë s'po them sot që femrat në islam thonjë që këte që kam të dalej gjithë kohës gjamise, kjo tradit nuk është më. Por prindi duhet ketë aq përgjegjësi, si i than ati. Por e bore shpeti e thamë fëmin, nuk e kishe njetë. Lene tha se atë notë që unë gjithë kjo punë, tha kësha pi i qikë shumë. Mund shkoj deri këtu, shikoj për shfarë vletë kurani, a i shpërgje shmëri ka, sot ka që se kisha njetë, për atë dite nuk isha i vedishëm se kësha pirë shumë. E te prova i qikë, dhe jo, çfarë ndodhë, jo se këj fëmi, se fëmi është i pavajshë, për ideja është përgjësia për ndërë, këj mund dali shumë i dishëm, shumë i mirë, por ajo që kërkohet realisht nuk është kërasia. Ajo që kërkohet është kënë ndërgjeshmëria dhe vedia prindrore. Këto dy prindër, Imrani që përmëndet nga familjet që i përzjodhi Zoti dhe bashortja ti, ishin përgjeshëm për dhurat në madhe hynore. Qëfar është fëmija? Dhurat, mrekulli, hynore, e jashtë zakonçme. Pas sakrificë, kuptimin është dhurat aqë e madhe sa çdo sakrificë nuk mund vlerësohet, dhe e dyta është amanet. Unë vjen shumë keq kur i shoh këto adoleshentët. Shef adoleshent përqafohen me njëri tjetrin në rrugë. Them me menjen time ku është nëna, ku është babai. Ata janë të vegjël, ato s'kuptojnë asgjë çfarë po bëjnë. Në publik përqafohen, afrohen. Keni parë gjithë se janë rrugëve. Shefi vajz 14, 15, 16, 17 flet më keq se ideal, me fjalë nga më të çuditshmet që mund t'i dëgjosh, që si zem fjalori që ne kemi gjithë jetën tonë që si përmendim, të vjen keq. Kur mendon se çfarë kërkon Islami dhe çfarë vetdije duhet të ketë prindi dhe e lën vajzën ku është prindi dhe si zgjen me e sjell në shkollë, me e marr nga shkolla, me e kontrollu, me pa ku është, mos me e lën të plotësojnë të tjerat pasionet e tyre. Pra ka humb ky bosht. Dhe këtë kërkon Kurani famlar, rabinin në dhërtu le ke mafi batni muharrara, Zot ta kom përkushtu ty gjithë. Ne s'po themi këtë, po të paktën arsimoje. Po të paktën edukoje. Po të paktën mbroje. Po të paktën rrujen nga veset, kultivoj virtytin, nxirre një jetë krenar, bëje të dobishëm për veten e ti, bëje të dobishëm për familjen, bëje të dobishëm për shoqërinë. Bëje që të kënaqet syri kur të shikosh fëmin tënd, mos e lëm botën e veseve në botën e shkatrimit. Është gjinav i madh. Është krijesë e Zotit, ajo është e pafajshme kur rritet. Në adoleshencë kupton pak. Atëherë janë amaneti prindit që ta ruajnë këtë kohë dhe ka dhurat vëshme gjatë gjithë jetës. Për këtë arsye, Zoti Xhelleshanu i tha: ta ka pranu o Meryemja Zoti jot, ta kam pranu këtë dhurat që ti e le për të madhuruar mu. Dhe kush u bë Meryemja? Meryemja e kështë i dashurit madhe për Zotin. Kush u bë Meryemja në fakt me këta manet prindror? Adhuru se madhe e Zotit. E sinqer të u përcaktu në Kur'an. Kush ishte në fakt Meryemja? Meryemja ka sure, aq me famë, po të shikosh katër ungjit të Biblës, nuk ka ungjilli si pas Marijas apo Meryemës. Kurani ka sure si pas Meryemës, femër e lartë, njeri si gjithë njerëzit e tjerë. S'kishte cilësi ujnore,
pa ajo ishte i femër e devotshme. Kush u bë Meryemja? Morali i saj shkëlqente. Mendimi i saj, shpirti i saj, zemra e saj ishin të lidhur me Zotin. Kur i erdhi Xhebrail Emini, tregon në Kur'an episodet e saj, dhe deshta përgëzoi për Isan. Ajo ishte e pamartuar. Dhe i tha Zotit, përgëzon ty me një djalë. Ku shkoi mendja në çast? Kur i erdhi ishte duke adhuru Zotin dhe ndjeu mbas tij që ishte, erdhi në formën njerëzore Xhebrail Emini, që i ka 600 krah dhe me një nga ato mban gjithë universin. Por këtu i erdhi në formë njerëzore dhe kjo u tremb, ishte vetëm. Ku shkoi mendja ke Zoti i Madh? Qalet inni a'udhu bika a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sa e pa i mashkull vetëm ishte, tha un i mbështet e kishte shpirtin të lidhë me Zotin, mendjen të lidhë me Zotin, direkt e i tha, unë të këshiloj ty në emrin ati Zotin, që fëse e ke frikë, që pra i lemini ishe gjigandi madhi e njëve që e njëf Zotin shumë mirë, tha o, Meryeme, unë jam i dërguar i Zotit tënë, se u trem t'i thoshte, t'i thush që pra i lemini t'ki frikë Zotin, ku shë ka më shumë, u trem, dhe i tha, unë jam i dërguar i Zotit tënë për të përgëzuar me një djalë, ku ishte vetdia e Meryemes. E në je ku në ligulam, unë olem jem zes një beqerun, olem e ku bëgia. Tha ti për përngëzon mu me një djalë, tha po, tha ku të kej mund djalë kërës jam e martuar, kur s'kam qene pa moralqme. Qikoje, vedien e kësaj femret madhe që u rrit, që u eduku, që e mori diturin hynore, që e mori moralin e mrekullushëm islam që kërkohet. E para i tha, që ose ke frikë Zotin, vedia e sa ishte e lidhme me të plot fuqishmin. E dyta i tha, sa dëgjoj për fëmijë, tha, si jam e martuar, kur s'kam mendu me qene pa moralqme. E të vjen kej sot kur shikon që femrat se vlerësojnë diturin. Zotin a falë, dëgjëm që në përshkolla sa mësojnë femrat, a ishë mësojnë meshkujt, pas mësojnë fare. Ska qenë në jërë tradit kjo. Pak të nga qenë që shkëlqeshin femrat dhe meshkujt kishin probleme në marjen e diturisë dhe tarsimin në shkollë. Sot janë borisoj. Kej për i tyre që shkëlqenë, Zotin i shtoft ato. Po ideja është vlerësimi. Morali sot ka rënë shumë shoqërinë tonë. Do të marrim shembull nga këto femra të jashtëzakonshme. Tha, unë nuk mundem të kem fëmijë, se unë s'jam e martuar. I tha Xhebrail Emini, pastaj i sqaroi që kjo është dëshira e madhit Zot, s'ka nevojë për bashkëshort. I thot diçka e bëu dhe e bëhet në çast. Meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili me ndonë thellë në krimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejtë edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me djelin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do tjetë besimtarit pa diskutushëm. Sepse zemra jote duhet i thush rre, gjdo minut 70 herë, gjdo orë 4200 herë, gjdo 24 orë 100.000 herë, 365 ditë vitit, 35 milion herë. Në qovë se t'jep Zoti 70 vjetë jetë, zemra jote rreth 3 miliard herë. E si mund t'ja humbi sundusi i madhë, i miri i madhë, ai që nga ka dhënë neve mirësi pa fundë, ai që nga ka përkëdhel dhe mbulu me të mirët e ti, si mund t'ja humbi njëriut, gjitha këto që thami ka dhënë falas.